jam Amanda Wicca, jam 18 vjeçare dhe jam një femër e re cila ka pas qef të vazhdoj biznesin e babait të vet. Unë jam me reja në këtë familje dhe babai ka pas besim të malshoj mua biznesin e ti dhe unë do të vazhdoj me gjithë qef. Mirë se kini ardhur. Kjo është biznes familjar, do me thonë ne kemi nisur të prodhojmë verën dhe rakin tonë, cile është licencuar dhe shqitjen e bajmë në restorantin tonë tradicional Troja, po gjithashtu eksportojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kemi dëshirë që ta eksportojmë edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë dhe në gjitha shtetet tjera. Për ne është shumë rëndësishme të përhapemi sepse kjo është turizëm dhe duam që t'i bashkojmë njerëzit, na vinë sa ma shumë këtu, por edhe të hapemi ne që të dinë për brendin tonë Troja. Këtu pahet bëhen në barik, pahet disa vjetë, atëre fiton shien e drumës. Edhe ajo është specialis. Gjithashtu kemi dëshirë që femrat të bashkohen dhe të punojnë të gjitha së bashku, edhe t'i japim forcë njëra tjetër, sepse vetëm nuk mund ja dalim.